Qyteti Durrësit është kthyer prej kohësh në destinacionin e shpesht të itinerarit të kroqierave. Këtë mesjavë në portin e Durrësit u ankoruan dy anije turistike me 132 udhëtarë gjësej. Velieri luksos Sea Cloud, i cili vetëm gjatë këtij sezoni ka ardhur 4 herë në Durrës, dhe anija turistike Variety Voyager, që ankorohet për herë të parë në portin më të madh të vendit tonë, janë ankoruar përkatësisht në kalatat 4 dhe 5. Për të shërbyrë sa më mirë, mësos autoriteti portuari i Durrësit mori masat e sigurisë duke zhvendosur dhe elektrovinxhat nga vendi i ankorimit. Velieri luksos Sea Cloud ka 61 turist në bord, ndërsa Variety Voyager ka rreth 71 të tjerë. Të dyja anijet me flamur maltez ka një gjatësi përkatësisht 109.5 dhe 61 metra. Anijet turistike që po zhvillojnë ture me zetare kanë mbërritur nga kotorri mali i zi dhe më pas janë drejtuar qytetit të Sarandës.